Një tjetër lajm i madh vjen për Shqipërinë. Pas këtij kualifikimi me Selvinjën Europianin e Gjermanisë, janë të shumë dojtarët shqiptarë që po heqin fanellat e shteteve të tjera dhe po veshin ato të Shqipërisë. Këtë herë bëhet fjalë për një lojtar me shumë peshë, për Luis Hason. Ky i fundit nxori Italinë U19 si fituese të Europianit U19. Në finale do të jepte asist në fitoren 1-0 kundër Portugalisë, ndërsa më herët kishte dhënë edhe 2 asist në fitoren e gjysmëfinales kundër Spanjës, që përfundoi 2-3. Dhe për të kuptuar vlerën e këtij lojtari në këtë fitore të madhe të Italisë, mjafton fakti që UEFA e shpalli Luis Hason si lojtarin më të mirë të turneut. Ky futbollist është pjesë e të rinj të Juventusit dhe ka debutuar me ekipin e parë. Ai quhet se talenti më i madh i bardhëzimeve, që vjen nga moshat dhe ka luajtur për të gjitha grupmoshat e Azzurrëve deri në U21, por deri këtu mjafton. Tani është momenti që Hasa të vishet kuqezi. Këtë e ka pranuar kreu i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, në një intervistë për mediat italiane. Luis Hasa do të jetë një lojtar i Shqipërisë. Ai nuk do të luajë më me Italinë. Kaq mjafton për të zyrtarizuar afrimin më të ri të Shqipëria, të një prej talenteve më të mëdhenj të futbollit në Itali. Disa ditë më parë, Alban Bushi dha të kuptohet se Hasa do të vinte te Shqipëria vetëm nëse merrte kontarja A. Tani mbetet të shihet nëse ky lojtar 20 vjeçar do t'i bashkohet Shqipërisë A apo Shqipërisë U21. Rreth një vit më parë kemi diskutuar dhe folur në lidhje me këtë temë edhe me babain e Luis Hasës, Arbenin, i cili tregoi më tepër rreth historisë së tij. Isha dy vëllezër të tjerë në Itali që më pritën, shkolla tek ata, më pas mora edhe familjen. Puna e parë që nisa këtu ishte ajo e ndërtimit. Pak vështirësi kishim në fillim, pasi edhe vëllezërit e mi vetëm një vit kishin në Itali, para se të shkoja unë. Nuk na ka pritur askush me lule këtu. Sigurisht, ka pasur shumë sakrifica, edhe sot e kësaj dite punojmë bashkë me vëllezërit. Luisi e futa në fillim në servitje, vetëm që të merrej me një aktivitet sportiv. E kishim kampi sportiv afër shtëpisë, kur ishte 7 vjeç, e pa një nga vëzhguesit e Juventusit. Shkuam për të bërë provimin një ditë, që atëherë nuk e lëshuan më, thanë se ky është lojtari ynë dhe pik. Nga mosha 8 vjeç e deri tani, Luisi është gjithmonë pjesë e Juventusit. Në fillim nuk mendova se do të shkonte shumë lart, kur ishte i vogël. Pastaj kur e pa se mund të bëjë një lojtar i mirë, ja vlente çdo gjë. Në disa raste lija edhe punën, më mbulonte vllai dhe unë shkoja te Luisi. Kur ishte 14 vjeç, aty po e shihnim me një sy tjetër që do të bëj dikushi. I ka bërë të gjitha rolet e mesfushës, mesfushor qendre, majtas ose djathës, por edhe mbrapa sulmuesit kryesor. Shqipëria, deri tani nuk kemi pasur një ofertë zyrtare nga Shqipëria. Sigurisht që kemi folur me ndonjë vëzhgues të Shqipërisë që rinë në Itali, por nuk është se kemi pasur ofertë zyrtare. Luisi luan te Italia për momentin, por nuk është thënë se do të qëndrojë gjithmonë këtu dhe se do të ndahemi përfundimisht nga Shqipëria. Nuk e dim akoma se për momentin jemi të fokusuar te klubi dhe më vonë do të shohim për kontratën që do të zgjidhet përfundimisht. Është i vogël, 19 vjeç, ka ende kohë, tha Arbeni. Megjithatë, tani është marrë vendimi përfundimtar. Luis Hasa është zyrtarisht i Shqipërisë.